Dhjetëra pronar të mjeteve lundruese protestuan para policisë kufitare në Vlorë. Ata kërkojnë rikthimin e tyre duke e cilësuar vendimin e bllokimit abuziv dhe që i dëmton ekonomikisht. Drejtuesit e policisë deklaruan se mjetet do t'i nënshtrojnë kontrollit të dokumenteve dhe gjendjes teknike. Kryetari i Partisë Lirisë Ilirmeta ka vijuar këtë të shtunë me denoncimin e aferës korruptive të inceneratorëve. Ai deklaroi se janë të shumta institucionet mes të cilave dhe AZBR që kanë dhënë para për inceneratorët edhe pse drejtuesja e ka mohuar këtë gjë. Vetëm në muajin korrik, 310 të lënduar dhe të plagosur u paraqitën për ndihmë në spitalin e traumës në kryeqytet. Mjekët kirurg thonë për ABC se janë kryesisht të rinj të moshës 20 deri në 30 vjet që kanë pasur probleme më serioze me shëndetin. Shikues të ABC-s, ju përshëndes, mirë se vini në këtë edicion informativ për të parë së bashku zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Dhjetëra pronarë të mjeteve lundruese protestuan para policisë kufitare në Vlorë. Ata kërkojnë rikthimin e tyre duke e cilësuar vendimin e bllokimit abuziv dhe që i dëmton ekonomikisht. Drejtuesit e policisë deklaruan se mjetet do t'i nënshtrojnë kontrollit të dokumenteve dhe gjendjes teknike. Blokimi miteve lundruese nga policia në kulmin e sezonit turistik kanë zirë në protest pronarë dhe administratorë që ankojnë se po dëmtohen ekonomikisht. Ata umblodhën para policisë kufitare të Vlorës. Policia kufitare bashkë me drejtorinë e përgjithshme të policisë na kanë bërë një padrejtësi, mendojmë ne. Një padrejtësi që po na lë pa bukë, pa asnjë shkres, pa asnjë gjë. Zyrtare na thonë nuk do iknim punë. Si s'do ikim punë? Ne 5 ditë presim, këto 10 ditë, të gjitha shpenzimet e vitit, me qira, me roga, me sigurime, me tatime. Pretendojnë se mjetet e tyre lundruese me të cilat punojnë në këtë periudhë janë sekuestruar vetëm për shkak të aksidentit të rënd, ku humbi jetën vajza 7 vjeçare. Këta po ruajnë postet e tyre që mos heqin këto, mos heqin si, po ti çfarë po ruajnë postet, po të shohë fëmijët, po ne vetë në rrugëve. Çe kshu vetë. Un jam disa herë kredimarës për të marr ato dreq mjete. Dhe tani këta si do paguajnë këto? Si do paguajnë? Un kam 7 veta të siguruar aty. Si do ti paguajnë duan rrogën ata? Ata kërkojnë nga policia kufitare të verifikojë sa më shpejt dokumentacionin dhe t'u kthejë mjetet për shkak se sezoni turistik po i vjen fundi. Paguajmë ato taksa dhe shërbimet që kemi bërë deri në këtë moment që flasim, po s'punuam këto ditë. Ka edhe pushues që vinë nga jashtë dhe e përdorin skafin për turizëm, por edhe atyre ju është bllokuar mjeti. Pra mur anglez, me pasaport angleze, për shef, me patenda angleze, me tëra. S'më më vada dhjen të riport me familje, s'më latu janë port. Ata kërkojnë nga institucionet e shtetit që të përcaktojnë vende se ku duhet të ankorohen. Edhe ati që dhe në brek detola, mos vijaj me skaf ti, apo kush do mos vijaj me skaf mua me familje. Më lejo vëndi ku do parkoj unë, do ankorojmë, unë do ankorojmë ati në vënd. Ky pushues thot se edhe në Britaninë e Madhe, ndodhin aksidente ujore, por nuk penalizojnë të gjithë mjetet lundruese. Ati ka ndodhur incidente? Është ndodhë në shdo vënd botës. Edhe pashdo në puna, me shdo njëri tjetër pashdo në puna. Efektivit e policisë kufitare sqaruan protestuesi se në përfundim të shqyrtimit të dokumentacionit, mjeteve lundruese që plotësojnë kriteret, do të lejohen televizijë në det. Do kini kujdes hyrje dhe daljet në për koridore. Edhe këtu që s'ka koridor, se thot dikush që s'është koridor, edhe këtu duhet të ardhur brënda atyre normave të lejuara me 4 milje deri me 4 milje deri sa të kalosh ma ta. Për ballë kamerave, oficeri policisë kufitare nuk haron të jap edhe këshilla pronarëve të mjeteve lundruese. Do kini parasysh zbatimin e rregullave të lundrimit në ABC prej ditësh monitoron sigurinë në plazhe. Grupi ynë i xhirimit ishte në bregdetin e Sarandës dhe atje nuk ishte skap apo mjete të tjera lundruese. Qytetarët thonë se nuk ndihen të sigurt, ndërsa akuzojnë policinë se po vendos siguri duke nisur nga ngjarja tragjike në Imar. Pas tragjedisë ndodhur në Potam, në plazhin e Sarandës nuk ka më skafe. Këtë e pohojnë vetë pushuesit, të cilët thonë se siguria është shtuar. Varkat dhe motorët e ujit nuk i afrohen bregut. Thonë se masat e policisë u morën pas ngjarjes së rënd të Potamit. Motor ujit këtu nuk shikoi. Këtu, Sarandë. Nuk e dija me nga Potamit që ka nukë. I kam dëgjuar të gjitha. Sot këto 3 ditë janë. Më përpara nuk e di. Nuk e afrohet asnjë varkë, asnjë motor. Kjo është në bashkëpunim bashkia me
posën kufitare të Sarandës. E kështu duhet të vazhdoj. Ku janë vënë shumë nga dalluse që nuk kalojë kufiri për skate, për gomone, për motorat e ujit. Ku ka sigurit në çdo gjë. Ku ka kontrole edhe në bashkia në posën kufitare, shumë që vjen e pasere kështu të sigurit është 100%. Drejtuesit e policisë duken të rrepnë me vartësit për të zbatuar vendimet e marra kundër mjeteve lundruese. Gjatë këtyre ditve, 10 mjete lundruese janë sekuestruar, ndërsa janë vënë gjoba për ata që nuk kanë respektuar rregullat apo kanë pasur problem me dokumentacionin apo gjendjen teknike të mjetit lundrues. Kryetari i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, ka vijuar këtë të shtunë me denoncimin e aferës korruptive të inceneratorëve. Ai deklaroi se janë të shumë të institucionet, mes të cilave edhe AZBR-ja, që kanë dhënë para për inceneratorët, edhe pse drejtuesja e ka mohuar këtë gjë. Në skemën korruptive të inceneratorëve janë të përfshira shumë institucione të cilat kanë dhënë para nga buxheti i tyre për kompanitë që ndërtojnë impiantet. Ilir Meta, kryetari i Partisë së Lirisë, denoncoi se një prej këtyre institucioneve është Agjencia për Zhvillim Bujqësor dhe Rural, që drejtohet nga Eranda Selmanaj. Drejtuesja ka mohuar një gjë të tillë, por e vërteta, thot Ilir Meta, është e kundërta, duke theksuar se edhe AZBR-ja është implikuar në aferën e inceneratorëve. Për të faktuar këtë denoncim të tij, kryetari i Partisë së Lirisë ka shpërndar një pjesë nga një prej emisioneve të log i ABC-s, ku ka qenë ftuar kryetari i AZBR-s Eranda Selmanaj. Do të bëjë një pyetje edhe drejtoreshës, a ka përfituar inceneratori i Tiranës fonde nga AZBR-ja? Po pse AZBR nga AZBR-ja inceneratori? Një pyetje më. Ka po ka jo, çfarë? Po jo. A ka përfituar? Jo. Po, mu më rezulton në media për shembull. Dhe dokumentat që janë servirë që ka përfituar. Më pas Meta ka shpërndar disa dokumente që sipas tij faktojnë se AZBR-ja i ka dhënë më shumë se 310.000 euro kompanisë Integrated Energy në form granti. Bujqësia shënimirim akuzon Meta, sepse Agjencia për Zhvillim Rural, në fakt, ka prioritet për krahjen e aferës o inceneratorve. Ndërsa të gjithë flasin për aferën e inceneratorëve, Partia Demokratike thot se organi që duhet të veprojë në fakt po hesht. Ishte deputeti Belin Kolliçi që këtë të shtunë i drejtoi disa pyetje prokurorisë antikorrupsion. Çfarë ju mban gojë mbyllur? Apo më mirë pyes me drejtë, kush e ka fuqinë që juve t'ju mbaj gojë mbyllur? Denoncimet do të vijojnë për ditë derisa s'paktë ato vjedhësit e vërtetë sipas Kolliçit të 430 milion eurove të shqiptarve. Përse nuk thritet Erjon Veliaj për të dhënë sqarime në lidhje me dokumentin e firmosur prej tij në muajin mars të vitit 2017, atëherë kur me firmën e tij dhe vulën e Bashkisë Tiranë ndryshoi fatin e kontratës për inceneratorin e Tiranës. Po Arben Ametaj, përse nuk trajtohet nga drejtësia? Po do pyes pak edhe për një tjetër pronar të inceneratorve që pavarësisht denoncimeve vijon të jetë i lirë. Përse qeveria vijon të disbursoj qindra mijëra euro për pronarët e inceneratorve që sot janë në kërkim ndërkombëtar? Përse Mirel Mërtiri ende nuk është i shpallur në kërkim ndërkombëtar? Pyetjet janë pa përgjigje sipas deputetit demokrat, sepse drejtësia është dorëzuar. Ndodh kështu sepse ata, dhe kur themi ata, Edi Rama, Erjon Veliaj, Arben Ametaj, Belinda Balluku, Klodian Zoto, Mirel Mërtiri dhe Stella Gugalia i ndajnë paratë së bashku. Në 24 orët e fundit në vend ranë 25 vatra zgjari, Ministria e Mbrojtjes raporton se aktualisht janë aktive 9 prej tyre. Aktualisht janë aktive vatrat e zjarit në Bashkinë Shkodër në vendin e quajtur Maja e Zorgjit në fshatin Ndërlysaj, i cili vjon prej disa ditësh. Me gjithë ndërhyrjen e forcave të administratës së zonave të mbrojtura, nuk është bërë mundur pikja e zjarit. Bashkinë Mat në fshatin German, operacioni në këtë vatrë zjarri ka disa ditë që zhvillohet. Bashkinë Durrës në fshatin Shetaj, ku janë disa vatra zjarri.
Nga bashkia Durrës po vijon puna për ndërtimin e rrugëve të kalimit me qëllim afrimin e mjeteve zjarfikse sa më afër vatrave të zjarrit. Në bashkin Kruj, fshatin Zez, ka rënë zjarri në sipërfaqe me shkurrë rreth Perra. Bashkin Kurbin vijon aktive vatra në fshatin Malbardh, intensiteti të cilit është rritur si rezultat i erës. Bashkin Mirdit vazhdon të jetë aktive vatra e zjarrit në fshatin Bulshar. Në bashkin Mirdit, në fshatin Valçe, ditën e djeshme u përfshin nga zjarri një sipërfaqe me pyll lisi. Menjëherë u angazhuan forcat e shërbimit zjarfikës, punonjës të bashkisë dhe vullnetarët. Operacioni vijon. Bashkia Himar, Porto Palermo, ka rënë zjarr në një sipërfaqe me shkurre. Në fshatin Cerric, bashkia Skapar, po vijon operacioni për shurin për fundimtarët e tij. Ju bëjmë thirrje qytetarëve për një kujdes të shtuar në këto ditë me temperaturat larta, në përdorimin e mjeteve ndesëse dhe çdo aktivitet tjetër që lidhet me zjarrin. Gjukata e Durrësit ka caktuar masën e arrestit me burg për kapitenin dhe mekanikun e peshkaregjës, në të cilën u sekuestruan 80.000 litra naft kontraband. Avokatët e të arrestuarve kanë kërkuar një masë më të lehtë sigurie, por kërkesa u rrëzua nga gjukata. Flamura Lia dhe Nuri Xheka, që u vunë në pranga me 23 korriki, than gjukatës se karburanti ishte marrë për anijen edhe se do të deklarojë pranë autoriteteve shtetërore. Për sasinë e kapur vijon të jetë në kërkim administratori peshkaregjës Alban Malindi. Ai është vëllai Gentian Malindit, i cili është edhe ai në kërkim për sasinë prej 137 kg kokainë. Një 72-vjeçare ka humbur jetën në qytetin e Korçës pasi është plagosur nga një mjet, përplasur nga një mjet, teksa po kalonte nga njëra anë e rrugës në tjetrën. Ngjarja ka ndodhur në rrugën nacionale Korç-Pogradec, sa kaq policia ka shoqëruar në komisariat drejtuesin e mjetit që përplasi për vdekje 72-vjeçaren Milk Korza. Ka dyshime se shkak për aksidentin është bërë shpejtësia e madhe me të cilën udhëtonte drejtuesi i mjetit. Vetëm në muajin korrik, 310 lënduar dhe të plagosur paraqiten për ndihmë në spitalin e traumës në kryeqytet. Mjekët kirurg thon për ABC se janë kryesisht të rinj të moshës 20 deri në 30 vjet që kanë pasur probleme më serioze me shëndetin. Shpejtësiat e normave të lejuara, parakalimet e gabuara apo mungesa e sinjalistikës kanë shkaktuar rritje të numrit të aksidenteve. Rritje ka pasur edhe numri të plagosurve. Gjatë periudhës së verës, urgjenca e traumës përballon një fluks të shtuar të aksidentuarish. Vetëm gjatë muajit korrik, numri të plagosurve që janë trajtuar në këtë spital është rritur me 12% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Zamir Demiraj, kirurg në spitalin e traumës, thot se vetëm në këtë muaj u paraqiten 310 të dëmtuar nga aksidentet. Kemi rreth 310 raste të aksidenteve automobilistike të paraqitur në spital. Nga këto, 175 pacient kanë marrë trajtimin ose ndihmën tonë në kushte spitalore, dhe nga këto 41 pacient janë shtruar në spital dhe një pjesë e mirë e tyre ende vazhdojnë trajtimin në kushtet e spitalit. Nëse do të krahasojmë me një vit më parë për periudhën janar korrik apo dhe për thjesht vetëm për muajin korrik, kemi një rritje të numrit të aksidenteve me një përqindje nga 10 deri në 13% për këtë periudhë, dhe por ka diçka tjetër që vlen të theksohet, domethënë ka rënë graviteti i traumës dhe nuk kemi të bëjmë me, domethënë kanë rënë më tepër traumat madhore dhe janë rritur traumat minore, dhe pacientët të cilët kërkojnë trajtim ose disa ndërhyrje kirurgjikale janë më të pakët në numër dhe është ulur dhe mortaliteti në spital për arsye të traumës. Mjeku thot se 20-30 vjeçarët janë ata që shfaqin dëmtimet më serioze. Sipas tij, kjo grup mosh është më e padisiplinuar në drejtimin e automjeteve. Për sa i përket grup moshave, rastet me aksidente automobilistike janë kryesisht moshat e reja, kryesisht moshat 20-30 vjeçare, dhe nëse domethënë këtu do të bëni një krahasim edhe për sa i përket llojit të dëmtimeve, janë dëmtime grave dhe me trauma
me politrauma, me dëmtime të organeve torakale apo abdominale apo dëmtime me disa fraktura, ndërsa moshat e tjera janë dëmtime me trauma me energji minore, domethënë trauma shtëpia apo trauma rrëshqitje në rrugë apo trauma të niveleve të tjera. Fatmirësisht, numri i vdekjeve është ulur në spitale. Për periudhën janar-korrik, të trauma humbën jetën 21 persona. Në plazhin e Veripojës është rritur numri të prekurve me COVID, mjekët thonë se çdo ditë paraqiten mbi 10 persona për të bërë tamponin, shumica e tyre rezultojnë pozitiv. Piku i sezonit turistik ka shtuar fluksin e pacientëve që marrin shërbim në qendrat shëndetësore verore, të vendosura në plazhin e Veripojës. Vetëm për të bërë testin e COVID, çdo ditë paraqiten 10 deri 15 qytetar. Mjekja Megi Blushi thosë se 90% e tyre rezultojnë pozitiv. Ka dhe shumë persona, domethënë që vuajnë që janë infektuar me COVID, janë reinfektuar zhvala disa të COVID-it, ka numër në rritje. Një mesatarisht, brenda një dite. Për shembull, vart sa tampone bëjmë, qoftë mund bëjmë 10-12 tampone, 80%, 90% janë pozitiv. Mjekja tregon se të shumtë janë edhe pushuesit, të cilët kërkojnë ndihmën e parë. Shumica e pacientëve vinë për gjendje virale, të vjella, diare, ka raste alergjie, dike nga dielli, këto përgjithsisht. Fluksi më i lartë është kryesisht nga mbasditja, nga ora 6 deri në darkë. Po ashtu ka dhe natën plot raste. Qendra shëndetësore është në funksion 24 orë, ndërsa një autoambulancë qëndron gjatë gjithë kohës e stacionuar, së bashku me mjekët përkatës të kësaj qendre. Këtë vit në plazhin e Veripojës nuk është shënuar asnjë humbje jete si pasojë mbytjes. Kruja mbetet një ndër qytetet më të preferuara nga turistët e huaj dhe kjo jo vetëm gjatë sezonit të verës, por për gjatë gjithë vitit. Muzeu po vizitohet nga shumë turist nga Polonia, Belgjika apo edhe Portugalia. Numri i tyre është dyfishuar këtë vit krahasuar me vitin e kaluar. Zgjodhën Shqipërin pasi ishin kurioz. Kishin lexuar për të vetëm në internet. Donin të dinin më shumë rreth historisë së heroit ton kombëtar, e për këtë arsye zgjodhën të vizitonin Krujën. Jam nga Polonia, kjo është hera e parë për mua në Shqipëri. Jemi shumë të interesuar për historinë. Nuk e pristim që Shqipëria të kishte kaq shumë histori. Jeni një vend shumë i vogël, por keni një natyrë dhe qytete të mrekullueshme. Do të veçoja dy qytete, Gjirokastrën dhe Beratin. Jam i impresionuar nga historia e heroit tuaj kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Është shumë bukur, njerëzit janë miqësor me ne, ushqimi është i mrekullueshëm. Emigrant prej 15 vitesh në Amerikë, këtë vit është kthyer së bashku me familjen. Ka zgjedhur Krujën për t'i treguar djalit të tij historinë e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti. Krujën dhe kështjellën e muzeun kombëtar të Skënderbeut. Përshtypjet janë jashtëzakonisht të kënaqshme. Jemi të kënaqur, jam i kënaqur që ju tregoj dhe unë djemve tim historinë e Shqipërisë, historinë e Skënderbeut. Herë parë, shumë e bukur, shumë histori, jam kënaqur, kam mësuar shumë. Një ditë do të sjell fëmijët tim. Nëse je në Krujë, nuk mund të ikësh pa vizituar edhe pazarin. Tregtarët thonë se pavarësisht fluksit të turistëve, shitjet janë të pakta. Si vjet ka rënë fare, 50% më pak. Se? Ndoshta lufta, ne blerësat vjeti kishim polak, pa tota që jenë gjendje tensioni dhe në base i kursen lekët, si me thonë, për i ditë më të keqje. Më thonë drejten, fluks ka, turista kemi pas, gjinaf më qa, po blejnë, në më thonë, po karash, blere karash, se kjo ngritja shmive e gjëra, ka ndiku dhe jashtetit dhe këtu këne. Përgjegjësi i Muzeut të Krujës, Klodian Loka, thotë se këtë verë fluksi i turistëve është shumë i lartë. Mendin që flasim, muzeu është frekuentuar nga rreth 28.000 vizitorë. Shifër shumë e kënaqshme, po i afrohemi pak a shumë ritmit 2019-s. Është dyfishuar krahasim me vitin e kaluar dhe trefishuar me para dy vitesh. Shumica e vizitorëve janë kryesisht nga Polonia dhe Çekia në këtë periudhë që flasim, sepse është periudha e turistave kryesisht të plazhit, por ka dhe turista spanjoll, amerikan, italian. Çdo ditë në Krujë ngjiten vizitor vendas dhe të huaj, që interesohen për historinë e qytetit, për prodhimet dhe zejet krujtane.
Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, bashkë ndahemi këtu, miropafshim.